Mendoj që opozita është infektuar nga sjellja e mazhërancës gjatë këtyre 11 viteve dhe më vjen keq që ka marrë smundjet mazhërancës që ka një mungesë sinqeriteti me elektoratin e vet. Demokratët duhet të kthehen shpesh herë elektoratit të tyre për aksionet që ndërmarrin, që t'i bëjnë një analizë dhe një diskutim gjithë veprimeve të tyre, qofshin këto dhe radikale siç i kanë ndërmarrë, duke zbritur në bazë dhe duke takuar njerëzit e tyre, duke e filluar nga ata komunikimin. Janë apo s'janë dakord demokratët në bazë për aktet e tilla radikale të opozitës. Dhe në fund, duke qenë se opozita ka një bilanc gjithmonë në fund të çdo viti politik, kur këto rezultate nuk kanë prodhuar vota dhe mbështetje, domethënse për opozitën, dhe në zgjedhjet lokale të vitit 2023, pra këtu ka diçka që nuk shkon. Fakti që opozita drejtohet drejt akteve radikale dhe thotë se nuk po dëgjohet zëri ynë në parlament, se po shkelin të drejtat e opozitës, se po dënohen deputetë të opozitës, po dënohen të drejtat e pakicës në parlament dhe po shkelin drejtat e qytetarëve për një demokraci që nuk funksionon sipas tyre, pse nuk përkthehet retorika e tyre politike në vota gjatë zgjedhjeve lokale apo parlamentare?